Primit me disë ExxonMobil, Accelerate Energy dhe Ministrinë e Energjetikës e Infrastrukturës së Shqipërisë. Unë jam Blek Blackton, unë jam këshilltari i energjisë këtu tek ExxonMobil dhe kam kënaqësinë që të punoj për të arritur në këtë ngurtë të rëndësishëm kilometrik të parë që në fakt po e festojmë sot me këtë memorandum kuptimi për të nisur projektin e fizibilitetit. Mund të them tashmë që duket se do të jetë një projekt shumë i mirë, është kuptim plot jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vendet fqinje. Ne kemi patur një bashkëpunim të jashtëzakonshëm në përmbushjen e objektiveve në sot. Para se sa të nisë me agendën, më lini të nisë me diçka. Sa i përket pjesës e sigurisë, pra, thjesht po ju jap rregullat e sigurisë në qoftë se ka një alarm, ju lutem, dilni në shkallën që tregohet aty me ndriçim. Pra keni shkallët D, E dhe F që janë pranë salës. Sa i përket logjistikës, kemi natyrisht pije freskuese në salë. Pas ceremonisë do të kemi një drek në një restorant lokal aty për të ftuarit. Natyrisht ndjes sepse do të jetë një grup i vogël për shkak të kufizimeve të Covidit. Kemi 15 persona që marrin pjesë këtu dhe 8 persona virtualisht. Në sallë kam shumë kënaqësi që të prezantoj miqt nga ExxonMobil, nga Excel Energy dhe Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë Shqipërisë, Belinda Balluku, mirë se erdhët, zonja ministre, edhe ekipit tuaj, zoti Stephen Kobus, që është president dhe drejtor ekzekutiv i Excel Energy, që do të punoj për terminalin, gjithashtu edhe për terminalin me shpërndarje të shkallë të ulët. Naturisht, jam i bindur që kemi zgjedhur partnerin e duhur, zoti Austin, që është në fakt kreu i portofolit për gazin lëngshëm natyror, është shefi im, kështu që trajtoheni mirë. Çka është më e rëndësishme është që ai ka besuar dhe ka mbështetur këtë iniciativë qysh prej fillimit. Nga Zoomi na bashkohen një grup i shquar miq. Jemi thellësisht të nderuar të kemi me ne kryeministrin e Republikës së Shqipërisë zotin Edi Rama. Kjo pasqyron një mbështetje të jashtëzakonshme për projektin. Gjithashtu virtualisht kemi me ne Odeta Barbulushin, këshilltare e kryeministrit Rama. Kemi ambasadoren shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zonja Faber, gjithashtu edhe ambasadoren amerikane në Shqipëri, Yuri Kim. Kemi Alex McFarland, që është oficerin ekonomik në ambasadën amerikane në Shqipëri, dhe Suni Rodi, që është po gjithashtu shef ekonomik dhe politik në ambasadën amerikane në Shqipëri. Dua të them që ambasadat kanë ofruar një mbështetje shumë të madhe gjatë rrugës. Dua të falenderoj personalisht ambasadoren Kim dhe ambasadoren Faber. Del Minstein nga Departamenti Amerikan i Energjisë drejton zyrën për Evropën atje. Ka një titull shumë të gjatë, po këtë ka. Dhe është më rëndësishme që të theksojmë që e gjithë kjo gjë nisi një mjaft kohë më parë. Pra, duke u përpjekur që të mbillnim farat për të pasur këtë projekt. Yale Nguyen është drejtori i lartë për riskun gjeopolitik në zonën Eurazisë, njihet nga shumë veta dhe natyrisht ka qenë me mua këtu që është prej fillimit. Pjesëmarrësit virtual janë me ne nga Washington DC, nga Shqipëria dhe kjo tregon natyrën globale të këtij projekti. Sa për agjendën kemi 5 fjalë të shkurtra nga drejtuesit, është në fakt një orar shumë kompakt, pra një kohë shumë kompakte, kështu që ju lutem përpishuni që t'i përmbaheni kësaj kohë. Me kënaqësi të madhe, pra, nisim me Peter Clark, që është shefi tim, i cili do të nisë me fjalimin e tij në emër të ExxonMobil. Faleminderit Blake. Është kënaqësi
që të bashkohem këtu me ju të gjithë e që të jem pjesë e këtij evenimenti të rëndësishëm. Shkëlqësia juaj, kryeministër Rama, ministrja Balluku, ambasadore Kim, ambasadore Faber, gjithashtu Steven Kobes nga Acceleron Energy dhe miqtë të tjerë të shuar, dua t'ju uroj mirëseardhjen në kampusin e Houstonit të Acceleron Mobil. Në këtë ceremoninë nënshkrimi. Përpara se sa të vijojmë tek formalitetet që kërkon rasti, dua së pari që të falenderoj e të njoh faktin, apo më mirë që të them falenderoj delegacionin shqiptar që ka udhëtuar gjatë për të qenë në Houston për të qenë pjesë në shkrimin të kësaj marrëveshje. Jam bien keq që nuk gjendem me ju sot, jam në Irland, megjithatë kam kënaqësinë që bashkohem me ju virtualisht. Sa po të ndryshojnë kufizimet e Covid-i, do t'jem në gjendje që të kthehem në shtëpi në Houston. Ky është një gur kilometrik i rëndësishëm për të gjitha palët dhe jemi veçanërisht vlerësues për mundësinë për të shenjuar këtë gur kilometrik dhe të tregojmë vlerësimin tonë për ekipin shqiptar. Memorandumi, nënshkrimi këtij memorandumi sot vjen në kuadër të një pune të jashtëzakonshme që Exxon Mobil, Accelerate dhe ekipi shqiptar kanë bërë për të hartuar, si thuash, këtë projekt, për të bërë projekt para fizibiliteti dhe fizibiliteti për të analizuar të gjithë projektin, që si pas nesh do të shëndërroj të gjithë pejzajin energetik të Shqipëris. Projekti është kompleks dhe ndoshta, si thuash, i vogël në kuptimin e vendit këndodhe, por ka një shkallë shumë të madhe dhe do të qoj në rikomisionimin e termocentralit të Vlorës dhe do të ndërtoj një biznes në shkallë të vogël energetik në Shqipëri që do të hyjë në tregjet rajonale. Edhe pse duhet më tepër punë studimore, jemi veçanërisht pres plot që projekti të mund të përfitoj, apo më mirë të shfrytëzoj dhe linjat ekzistuese lidhës me Kosovën dhe të përdor dhe termocentrale që funksionojnë me linjit atje. Në fakt, projekti duhet të sjellë transformim në Shqipëri, por potencialisht edhe në rajon duke hapur tregje të reja për burimet e bollshme hidrokarbure që është gazi natyror. Natyrisht, përcaktimi i fizibilitetit dhe i zgjerimit të rjetit dhe identifikimi i zgjedhjeve tregtare për furnizimin e gazit natyror në rajon mund të rrit më tej dhe themi rrugtimin ekonomik të kësaj pjesë të Evropës. Për mbi 40 vjet Exxon Mobil ka qenë në ball të zhvillimeve energjetike dhe tashmë për këtë mundësi ne kemi përzgjedhur një partner të aftë në Acceleron Energy që ka mundësuar 13 terminale energjetike pra. Dhe ne jemi një ekip, duhet jemi një ekip i jashtëzakonshëm për këtë projekt dhe Steve shpresoi që ky do të jetë i pari shumë të tjerëve që do të vinë. Roli kyç është furnizimi me energji në tregun shqiptar dhe në këtë drejtim ne jemi një lider evropian me një gjurmë shumë të rëndësishme në botë. Ne jemi një pjesëmarrës në 13 projekte më të mëdha globale për shirë Katarin e vendet të tjera. Sa i përket pjesës marse, ne kemi zhvilluar gjithashtu edhe projekte offshore në Adriatik, në Itali, gjithashtu dhe në Mbretërinë e Bashkuar kemi projekte. Kështu që pres mundësi që të optimizojmë ato që farë kemi bërë në përfitim të këtij projekti në Shqipëri. Më në fund, jemi transportues efektiv të energjisë, ne transportojmë në botë gjithashtu edhe pronarëve të anijeve.
Kemi një kapacitet për 70 milion thuash të gazet lëngshëm natyror dhe jemi të vendosur të mbetemi lider në energji. Exxon Mobil ofron mundësi të reja për furnizimin me kostat ulet në gaz për të përmbushur kërkesën globale dhe kjo natyrisht përfshin edhe Mozambikun dhe gjithashtu edhe Qirinë në Shtetet Bashkuara Amerikës. Ne ofrojmë, kemi bazë në Afrikë, në Lindjen e Mesme, gjithashtu në këtë drejtim do të ofrojmë kapacitete dhe fleksibilitet jashtëzakonshëm furnizimit në energjisë Shqipërisë. Duke punuar ngushtë në këtë marrëdhënie, jam besim plot që mund të përballemi me çdo sfidë që mund të nxjerrë ky projekt. Kështu që për ta përmbledhur, zhvillimi i infrastrukturës së gazit në Shqipëri do ta ndihmojë Shqipërinë për të lëvizur drejt një pavarësie më të madhe energjetike, do ta mbështet vendin që të gjenerojë energji elektrike dhe natyrisht duke shfrytëzuar edhe burimet e bollshme hidrike në Shqipëri. Shpresojmë që Shqipëria të jetë portali për energjinë për rajonin dhe natyrisht kjo do të ndihmojë edhe për përmbushjen e kërkesave. Kjo marrëdhënie tripalshe mund të japë zgjidhje të qëndrueshme energjetike për Shqipërinë dhe potencialisht edhe për rajonin. Dhe tashmë për ekipet e punës ju falenderojmë sinqerisht dhe ju sigurojmë që keni mbështetjen tonë në këtë fazë të mëtejshme të punës. Presim me padurim të shohim rezultate e po kështu të arrim gurë të tjerë kilometrik e të kemi arsyet njëra për të mbledhur bashkë, për të festuar së bashku sërish dhe shpresoj fort që herës tjetër ta bëjmë të fizikisht në qytetin e bukur të Tiranës. Edhe një herë faleminderit të gjithëve dhe mirë se erdhët edhe një herë në kampin e Houstonit. A fjala është për ju. Pra, fjala në kadrit tuaj si i Excel Energy. Faleminderit shumë për këtë. Shkëlqësia juaj, kryeministri Rama, prania juaj flet më shumë se sa çdo gjë për këtë rëndësi të këtij projekti. Shpresoj fort që do të mund të takohem me ju në Tiranë apo në ushtrimin tuaj tjetër në SBA. Shkëlqësia juaj, zonja Balluku, është një nder që të marr pjesë në këtë nënshkrim me ju. Gjithashtu ambasadores Kim dhe Faber, faleminderit shumë për punën e ekipeve tuaja për të forcuar lidhjet me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. Dua gjithashtu edhe të falenderoj edhe Alexin për punën e madhe që ka bërë. Nga Bostoni në Bangladesh ne po transformojmë tregjet me energji të pastër dhe kam përshtypjen të ardhmë do të themi nga Bostoni në Ballkan. Jemi këtu zyrtarisht për të nisur e për të zhvilluar një zgjidhje të integruar energjetike në Shqipëri që mund të sjellë qëndrueshmëri dhe siguri për rrjetin energjetik shqiptar që është pranuar që mbështetet shumë në energjinë hidrike. Terminali i Vlorës mund të shërbejë dhe si pikë hyrëse për sisteme në shkallë të vogël të shpërndarjes në rajon duke sjell fleksibilitet energjetik në tregjet e fqinjve e gjithashtu edhe duke si thuaç duke sjell një potencial më të madh në këtë rrjetë. Këtu në Texas ne mësuam si thuaç morëm një mësim të vështirë në shkurt që duhet patjetër që të kemi mundësi që ta sigurojmë këtë energji. Në fakt ne kemi klientë në të gjitha tregjet të cilët mbështeten tek ekselenca jonë operative për të marrë energji të pastër dhe të qëndrueshme, të besueshme. Me Exxon ne po zhvillojmë këtë projekt dhe po përpiqemi zhvillojmë një terminal në Shqipëri dhe kjo është në fakt diçka që thekson integrimin më të madh të këtyre zgjidhjeve energjetike. Kam një kënaqësi shumë të madhe që po e zbatojmë këtë projekt në kuadër të memorandumit të mirëkuptimit ndaj Shqipërisë dhe SBA-s për bashkëpunim ekonomik që është nënshkruar në verë 2020-s.
Ky projekt natyrisht, si thua, pati zanatil kur ambasadorja, ministria, gjithashtu edhe partnerët e tjerë morën pjesë në summitin e shkurtit për energjinë në Evropën lindore e qendrore. Ambasadorja Kim aso kohë përmendi tri elemente: sigurinë energjetike, përfitimet mjedisore dhe forcimin e ekonomisë shqiptare. Nuk mund ta kisha thënë më mirë vetë, zonja ambasadore. Shëbaja është me fat që ka leadershipin tuaj në misionin diplomatik në Shqipëri. Zonja Balluku, shkëlqesia juaj, kryeministri Rama, faleminderit që na besuat me vizionin tuaj për qëndrueshmërinë energjetike. Na e besuat ne. Ne do të punojmë që ta shndrojmë vizionin tuaj në realitet. Ju falenderoj shumë të gjithëve. Faleminderit Steve, të nderuar ambasador, të nderuar zonja Zotrin, të nderuar të gjithë. Së pari do doja që t'ju falenderoja që na keni pritur sot në këtë ceremoninë anëshkrimit, sidomos gjatë këtyre kohëve kur pandemia e Covidit i ka bërë këto mbledhje kaq të vështira. Në fakt, ceremoninë duhet ta kishim zhvilluar në Shqipëri, që është qendra e projektit tonë. E aty do të mund të kishim me ne edhe ambasadoren Kim, që gjej rastin ta falënderoj për të gjithë mbështetjen e saj që shpreh konceptimin të këtij projekti, natyrisht edhe nga kryeministri Rama, i cili gjeti kohën sot që të ishte këtu me ne virtualisht në këtë moment kaq thelbësor për zhvillimin energjetik të vendit tonë. Rëndësia e partneritetit që farkëtojmë sot është e dyfisht. Si të gjithë e dini mirë, Shqipëria mbështetet rrësisht në energjinë e përtritshme. Kësaj, në çdo diskutim për tranzicionin energjetik apo diversifikimin e tij, unë kam ngulë se për Shqipërinë tranzicioni energjetik nuk do të thotë të njëjtën gjë si për vendet të tjera evropiane. Ne kemi nevojë për sigurinë e furnizimit, kemi nevojë për të paku një burim të besueshëm për prodhimin e energjisë elektrike dhe termocentrali i Vlorës është konsideruar prej një kohe të gjatë si një burim i tillë. Projekti për termocentralin e Vlorës është 20 vjeçar. Së pari, me ndihmën e Bankës Botërore, u projektua dhe u ndërtua për të funksionuar me naftë dizel, por kur nuk qe funksional për shkak të defekteve në projektim dhe ekzekutim. E më pas, pas ndërtimit gasjellës transadriatik, pati urbatje dhe natyrisht edhe përpjekje të pasuksesshme komisionimi për ta konvertuar termocentralin që të funksiononte me gaz të furnizuar nga TAPI. Sot jemi besim plot që gazi lëngshëm natyror mund të jetë kyçi për të ofruar më së fundi zgjidhjen përfundimtare për projektin kompleks termocentrali, duke zgjedhur partnerët më të mirë që janë pajisur për të realizuar një projekt të kësaj magnitude. Për të arritur një gjë të tillë, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë angazhohet që të bashkëpunoj me Exxon Mobil dhe me Accelerate Energy për të vlerësuar aspekte tregtare, teknike, rregullatore për të sjellë gazin lëngshëm natyror në Shqipëri. Kjo përfshin të tërë zinxhirin nga konvertimi në gazin e lëngshëm natyror të termocentralit të Vlorës në terminalin e rigazifikimit për një shpërndarje në shkallë të vogël të gazit lëngshëm natyror, duke shndruar Vlorën në një qendër rajonale. Ndërkohë që rritja e sigurisë së furnizimit është thelbësore jo vetëm për ne, por për të gjithë fqinjët ballkanik, dislokimi apo pasja e
Kësaj shpërndarje në shkallë të ulë të gaz lëngshëm natyror mund sjell përfitime për të gjithë rajonin. Dhe duke u mbështetur tek përvoja dhe tek njohuritë e zonës dhe Accelerate, ne mund të përshpejtojmë futjen e gazit natyror në tregjet tona si një kontribut serioz për të pasur diversifikim e siguri. Qeveria shqiptare është shumë entuziaste për të eksploruar këtë mundësi me dy lider të kësaj industrie dhe do donë të falenderonte Departamentin Amerikan të Energjisë dhe ambasadën amerikane që na bën bashkë që mbështetën këtë bashkëpunim i cili do të ndërtojë më tej mbi partneritetin strategjik midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Presim me padurim që të punojmë së bashku e që ta shohim këtë projekt të realizuar. Faleminderit shumë. Ambasadori Akim, faleminderit shumë. Është një nder që gjendem këtu për të marrë pjesë në nënshkrimin e marrëveshjes sonte dhe dëshmoj në këtë nënshkrim që është në fakt akumulim i një vizioni të jashtëzakonshëm, një pune edhe më të jashtëzakonshme që kanë bërë shumë njerëz nga gjithë bota. Dua të përgëzoj Exxon Mobil, Accelerate Energy dhe ministren Balluku e të gjithë ekipin e saj që kanë realizuar me sukses një marrëveshje të frutshme për cilën kemi punuar për vite aktualisht. Memorandumi i sotë me nënshkrimi i tij është vërtet e jashtëzakonshëm dhe siç e dini Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë mbështetur rolin unik të aleatës së NATO-s e Shqipërisë për zhvilluar sigurinë, përfshin edhe sigurinë e saj energjetike. Termocentrali i Vlorës do të shënojë një hatë rëndësishëm drejt zgjerimit të aksesit evropian në burime të qëndrueshme të energjisë. Një Evropë e sigurt në burimet e saj energjetike është një partner e fortë për të punuar për objektivat tona të përbashkëta në rajon e në të gjithë botën. Vlora gjithashtu do të jetë një hap tjetër për të trajtuar sfidat e energjisë dhe klimës në rajon. Marrëveshja e sotme hedh themelet për t'i dhënë fund varësisë nga termocentralet që funksionojnë me qmendur në të gjithë rajonin. Pra, kombinimi i larmishëm në Shqipëri i energjisë diellore, hidrike, të erës e tashmë të gazit natyror të lëngshëm do ta bëjë Shqipërinë një transportues dhe një partner domethënës për këtë lloj ndryshimi. Do doja të falenderoja Exxon dhe Accelerate që patën vizionin për të parë Shqipërinë si një pikë të vlefshme hyrëse për Ballkanin dhe më gjerësisht për Evropën. Rritja e lidhjeve ekonomike midis Shqipërisë dhe SBA-s është një nga përparësitë tona kryesore strategjike dhe e shoh ditën e sotme si një gur themeli gjigant në këtë drejtim. Presim me padurim të punojmë së bashku për të forcuar lidhjet midis SBA-s dhe Shqipërisë dhe për të dhënë një kontribut pozitiv për energjinë dhe sigurinë e rajonit. Dhe dua të theksoj edhe faktin që më 15 mars do të festojmë 30 vjet që shpreh rivendosjes marrëdhënieve diplomatike me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë dhe nuk mund të mendoja për një ngjarje më të përshtatshme se sa në shkrimi i kësaj marrëveshje për të treguar se sa shumë është bërë përparim në Shqipëri që u shndrua nga Korea e Veriut e Evropës në shndrimin në një pike të mundshme energjie në Ballkan dhe në Evropë. Kështu që për gëzime jemi shumë krenar për atë që ka keni mundur të arrini dhe shpresoj fort që të arrim të çojmë deri në fund. Faleminderit. Dua tashmë që t'ja jap fjalën shkëlqesisë së tij, kryeministrit Rama, i cili do të ndajë disa fjalë me ne. Përshëndetje të gjithëve nga Tirana, kryeqyteti i tokës më pro-amerikane në këtë anë të botës. Shumë rejtëse të jesh këtu si në një takim miqësor të Davidit dhe Golias, sepse të përballesh me një kompani që ka të ardhura
20 herë më të larta se sa PBB-ja jonë, është mbreslënëse vërtet. Me gjitha të falë Zotit, jemi këtu për të qenë aleat e jo për të luftuar me njëri tjetrin. Kështu që është të shkëlqyer që të kesh partner si ju. E me qëra fjala, unë besoj fort që në këtë rrugtim drejt së ardhmes, ne të jemi në gjendje ta shndërrojmë Shqipërinë në një eksportuese neto të energjisë brenda 2030-s. E për këtë kemi qenë me fat që të kemi partnerët më të mirë, të pajisur me përvojën dhe ekspertizën më të mirë për të realizuar një projekt të kësaj përmase e të këtij kompleksiteti. Zhvillimi i këtij projekti me lider të kësaj industrie si Exxon dhe bashkëpunimi me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në Departamentin Amerikan të Energjisë për ta bërë këtë projekt realitet është një hap vërtet i rëndësishëm përpara për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Ky është projekti i dytë madhor i nënshkruar vetëm këto pak muajt e fundit midis qeverisë sonë dhe partnerëve amerikanë, pas atij për ndërtimin e hidrocentralit më të madh në 50 vjet, që është dika e Skavicës. Thënë gjithë këtë, më duhet të them që asnjë prej të dyjave nuk do të kishte qenë mundur pa dikë që është këtu në këtë takim, që natyrisht është grua, sepse vetëm gratë e forta mund t'i bëjnë të mundura gjërat të tilla, dhe që është ambasadori amerikane, sepse mos fundi ishte ajo që ja doli ta shtynte një hap më tej këtë marrëdhënie, duke i dhënë një përmas të jashtëzakonshme bashkëpunimit ekonomik. Dua ta falenderoj atë shumë. Gjithashtu dua të falenderoj dhe gjithkënd tjetër që ka kontribuar për këtë projekt, të cilin besoj që do t'i jap një shtys të pabesueshme moralit të vetë qytetarëve shqiptarë dhe të ekonomisë së vendit në vetvete, pasi duke transformuar Vlorën në një qendër për gazin e lëngshëm natyror e duke ja dal që të vëmë në jetë një nga investimet, pra ta sjellim në jetë, ta bëjmë operative, një nga investimet e të skaluarës që shumë sinqerisht ka qenë një dështim, është vërtet shumë e rëndësishme. 130 milion dollar u shpenzuan shumë keq. E di që për Exxonin to janë qindarka, por për Shqipërinë është një vlerë jashtëzakonshme. Konvertimi i Vlorës, i termocentralit, nga nafta me gaz dhe gjithashtu edhe vënja në funksionim ose fundi e termocentrali është një hap i jashtëzakonshëm. Ashtu siç thuhet, e nuk e di në qoftë se e keni edhe në Amerikë, po ne e kemi në Shqip shprehjen që me një gur vrasim dy zogj. E me që rafjala, këto janë dy projekte te i mase të rëndësishme në një marrëveshje. Pra për të përmbyllur, epoka e ardhë e gazit e parashikuar nga Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë po shfaqet mirëfilli sot për Shqipërinë. Mund të jetë veçanërisht e ardhë për këtë anë të botës, për rajonin e Ballkanit, ku unë besoj fort se kur të shkruhet historia e plot e shekullit të 21, historianët do të reflektojnë mbi zanafillat e kësaj epoke të ardhë për këtë rajon. It's not maybe
Ndoshta nuk është një gjë shumë e madhe për një kompani kaq të madhe sa ExxonMobil, por sërish do të jetë e rëndësishme për emrin e ExxonMobil që të jetë i pandashëm nga kjo histori e kësaj epoke të ardhme në këtë pjesë të botës, duke treguar jo vetëm fuqinë e vizionit, fuqinë e ekspertizës ExxonMobil, por edhe fuqinë mjaft të rëndësishme të marrëdhënieve tona amerikano-shqiptare apo shqiptare-amerikane. Kështu që faleminderit shumë të gjithëve. Jam shumë jo i lumtur që nuk jam i lumtur që nuk jam atje në Houston, Texas, por shpresoj që ky është vetëm fillimi. E ndoshta gjërat të tjera do të dalin prej kësaj, sepse e di shumë mirë që Shqipëria ka një dobësi për ata që nuk e njohin Shqipërinë. Shqipëria nuk është një vend për të shkuar për ata që nuk e njohin, por për ata që vinë nuk ka shans që të ndahen prej saj. Kështu që jam i sigurt, miku im, që tashmë keni rënë në kurth dhe jam e bindur që e ardhmja do të na japë shumë të tepër mundësi, të na japë më tepër arsye për të qëndruar më gjatë në Shqipëri. Faleminderit shumë të gjithëve. Faleminderit shumë zoti kryeministër. Atëre do të vijojmë me nënshkrimin e memorandumit të mirë kuptimit për ExxonMobil. Do të nënshkruaj zoti Austin nga pala shqiptare në emër të Ministrisë Energjetikës, është zonja Balluku, gjithashtu është edhe Steven Kobos nga Accelerate Energy. Të duhet të ja pak fjalë, mirë mëngjesi. Thank you.
Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, kjo përmbyll ceremoninë. Falënderimet tona sërish për Peterin, për Steven, për shkëlqesin tuaj. Do duhet falenderoja ambasadoret, shkëlqesin e ti kryeministrin, të gjithë pjesë marsit, faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Mirë pafshim. Bye-bye. Thank you. Thank you and congratulations.